Nesër në Bruxelles pritet të mbahen bisedimet mes përfaqësuesve të qeverisë dhe opozitës së Maqedonisë në kërkim të një zgjidhje për krizën e këtij vendi ballkanik. Analisti Nano Rushin mendon se ndërmjetësimi në krizën e Maqedonisë paraqet një sfidë për Bashkimin Evropian. Ai thotë se vendi i duhet me dojmos një qeveri e përkohshme, sepse demokracia atje është e rrezikuar sipas tij nga pushteti aktual. Korrespondenti ynë Isak Ramadani njofton. Takimi i nesër në Bruxelles i drejtuesve politik të Maqedonisë pritet me interes në shkup, ndërsa opinioni publik shpreson në zgjidhjen e krizës që ka përfshirë vendin tashmë 4 muaj. Në Bruxelles janë ftuar të 4 drejtuesit e partive kryesore në Maqedoni. Nano Ruzhin, ish ambasadori i Maqedonisë në NATO dhe njohës i rrethanave politike në vend, thotë se kriza është vështirë të zgjidhet edhe me ndërmjetësimin evropian, duke pasur parasysh qëndrimet skajshmërisht të kundërta të palëve. Tash çështja është se si shteti të dalë nga kriza pa dëme politike, njerëzore dhe ekonomike, para së gjithash dëme që do të shkaktoheshin në rrafshin e marrëdhënieve ndërtnike, thot ai. Ulogata në Evropskata Unija e isključivo teška. Analisti Ruzhin vlerëson si të vështirë rolin e Bashkimit Evropian për shkak se deri tash nuk është gjetur në një situatë që me një vend i cili synon antarësimin në këtë organizatë të ndërmjetësoj problemet e natyrës së brendshme të tij. Është filluar me çështje periferike, por ku ka mundësi për marrëveshje dhe kjo sipas analistit është pëlqimi për zgjedhjet parakoshme parlamentare. Element të tjerë si një lloj revolucioni i kadifenjt që detyrimisht kalon përmes një qeverie teknike, përmes mënjanimit të zgjedhjeve të gabuara sistemore, siç janë prokurori i përgjithshëm, gjyqësori plotësisht i varur nga pushteti, gjendja e medias sipas analistit flet se Bashkimi Evropian ka zgjedhur një sistem hap pas hapi dhe nuk dëshiron të i largoj palët negociuese, por duhet të bëjë një balansim, thot zoti Ruzhin. Komentet e para pak ditëve të komisionerit Johannes Hahn në Shtetet e Bashkuara në lidhje me zgjedhjet e kaluara në Maqedoni, sipas analistit nuk paraqesin qëndrimin e BE-s sepse shumë organizata ndërkombëtare përfshirë vetë Bashkimin Evropian kanë vrejtur një numër parregullsisht. Od Brisel se očekuva. Zoti Ruzhin thot se opinioni publik dhe qarqet intelektuale në Maqedoni presin nga Bashkimi Evropian zgjidhje të shpejt, por ai mendon se pushteti vazhdimisht do të kërkojë arsyetime për neutralizimin e zgjidhjeve të shpejta që të fitoj kohë me qëllim që sa më pak kohë të mbetet deri në zgjidhjet e parakoshme e parlamentare. Por analisti mendon se për rastet ballkanike më efikase është treguar përfshirja amerikane në ndërmjetësim dhe në rastin e Maqedonisë mund të dilnin zgjidhje më praktike të krizës. Në Maqedoni nuk bëhet betejë për çështje ideologjike as për betejë midis së majtës dhe të djathtës, por midis një pushteti të korruptuar, jo demokratik dhe autoritar nga njëra anë dhe popullit nga ana tjetër që tenton demokratizimin dhe proceset kundër korrupsionit, thot ai. Nano Ruzhin mendon se mund të priten zgjidhje të krizës, por kjo mund të zgjasë deri në zgjidhjet e ardhshme. Zoti Ruzhin thot se si pas të gjitha kritereve evropiane dhe euroatlantike, kryeministri Maqedonas nuk mundet më të qëndroj në këtë detyr dhe as të merret më me politik duke pasur parasysh skandalet e mëdha kriminale si pas ti, por ai përpiqet të arruaj pozitën duke u mbështetur në një përkrahje të rrejshme që është rezultati turisnis dhe kontrolit të komunave të vendit. Për Zërin e Amerikës,